E kur jemi tek Bora dhe ky acar që po mbretron këto ditë, po vrehet shumë më shumë në komunën e Dragasht. Nga rreshtet e forta të Borës dhe temperatura që atje këto ditë kanë arritë deri në minus 25 gradë Celsius. Por e rëndësishme është që rruga Prizren Dragasht Brod deri gjatë ditës së djeshme ka qenë e hapur për qarkullimin e automjeteve në disa fshatra. Natyresht që ka dhe borë më tepër dhe kjo e vështirëson gjendjen. Blegtorët janë ata të cilët po mundojnë që të sigurojnë kushte më të mira për të mbrojtur nga acari baktit e tyre. Ndjekim kronikën e gazetarit, ndjekim fakt kronikën e gazetarit kolegut Bahtir Cakolli. Në fshatrat e Opojës, por edhe të komunës së Dragashtit në përgjithësi, thrashtia e borës ka rritur nga 30 deri 50 cm. Kurse temperaturat kanë shënuar rënje deri në minus 25 gradë Celsius. Megjithatë, të gjitha rrugët janë të kalueshme, por disa me vështirësi. Bora dhe erëra të forta paraqesin vështirësi në qarkullimin në rrugor në përfshatra, kurse rruga kryesore në Dragasht formim bëhet nga kompanitë kontraktuese. Temperatura gjatë ditës së sotme pritet të jetë nga -15 deri -25 gradë Celsius, me era të forta dhe me shumë acar. Megjithatë, zona e Brodit po vizitohet nga turistë të shumtë që merren me skijim, me që rruga është hapur deri në qendrën e skijimit. Temperatura sot veç kanë shënuar termometrin më tepër se 20 gradë Celsius në vendet e banuara, por normalisht edhe vendet pak më të larta se fshatat temperaturat mund të kalojnë edhe deri -30 ose edhe 40 gradë Celsius. Rrugët janë të kalueshme, normalisht me vështërsi, kështu që edhe na kanë bënë thirrje edhe të drejtues të automjeteve që të janë të pajisur me pajisje dimrore për automjetet e tyre. Si komunë, përmes operatorëve që bëjnë pastrimin e rrugëve, ne po kujdesemi që spakut i mbajmë rrugë të hapura, edhe pse në drejtim kemi pas vështërsi, sidomos vështërsi tash kur ka rreshje, sasitë e rreshjes janë të mëdha dhe kur me gjithë temperaturat e urta, blegtorët e kësaj ane po angazhohen që delet të mbietoj në këtë acar. Banorët që merren me kultivimin e deleve tregojnë se krahas prodhimit të qumshtit dhe llojeve të ndryshme të djathrave, ata përfitojnë edhe nga shitja e qenxhave, që kohëve të fundit hapja e restoranteve të ndryshme në këtë vend ka bërë që kërkesa për qenxha të rritet edhe më shumë. Krahas kësaj, fermerët e sharit po vazhdojnë të arruajnë traditën për mbarështimin e deleve të racës autoktone të sharit. Njëri nga këta blegtorë është edhe Emin Kolloni nga fshati Kosav, i komunës së Dragashtit, i cili me 4 vëllezër dhe familjen 28 anëtarshe, po jashtë hajri kësaj veprimtarie, e cila sipas tij viteve të fundit ka shënuar rritje. Ai tregon se aktualisht kanë mbi 1000 dele, ku vetëm prodhimtaria vjetore e djathit të sharit thotë se arrin mbi 700 kg. Kapacitetin e krerëve deleve me vllazni, 4 vllazën kemi mbi 1000 krer dhe lop qumshti diku 35 krer. Kjo veprimtari dhe ky vend ku ju sot jeni në vizitë ka një traditë veprimit me blegtori, veprimtarisë blegtorale mbi 100 vjeçar. Është veprimtari profitabile që vazhdimisht e gëzon edhe për krajën nga vite 2007 për Ministrisë Bujqësisë, Qeverisë Republikës Kosovës, dhe vazhdojnë me përkraje si me subvencionime, si me grante për infrastrukturë, blegtorisë e tjera. Ky fermer thotë se pavarësisht se merë përkraje nga Ministrisë e Bujqësisë në formë të subvencioneve, konsideron se ato duhet të jenë më të mëdha. A e thotë se do të rritet edhe numri i deleve. Për delet kujdesin edhe 30 qenë të sharit që kërkojnë trajtim dhe veçant. Ne kemi rrëth 30 qenë, këta janë 30 qenë të sharit. Raca e sharit njëhet për besnikrinë e tyre. Këta qenë ne i ruajnë delet tona. Është pak e fështirë për mi ruajtë këta qenë, sepse kanë konsumë bathë të ushimit. Këta qenë janë besniki ndaj prënarit tyre. Kur bëjnë roje këta qenë, nuk mund të hyjë askush në prona tona. Aktualisht në territorin e komunës së Dragashtit ka mbi 11.000 krerë dele, kurse po ruhet ajo tradicionale. Komunën tonë ekzistojnë rreth 65 fermer me 11.700 dele. Karakteristika është komuna Dragashti krahasim me vende tjera, sepse janë dimrat më të gjatë që ndikon rritjen e kostos përgjithshme në prodhimtaritë
fermereve të deleve. Po ashtu, interesantë është edhe gjatë tyre 10 viteve kemi pas subvencione dhe grante, ku kemi pas rritjet numrit deleve, por interesantë është që nuk kemi pas rritjet numrit fermereve të ri në këtë veprimtari. Ndryshe, Ministria e Bujqësisë edhe si vjet ka subvencionuar fermeret të cilët mbarështojnë dele shumëtore në të gjitha fazët e prodhimtarit të qumshtit. Lera e subvencioneve është 10 euro për krer për të gjithë fermeret që mbarështojnë 30 e më shumë krer dele.